Kryetari i bordit të odës së afarizmit të Kosovës, Skënder Krasniqi, tha se bizneset e sektorve të ndryshëm po përballen vazhdimisht me probleme, shtoi se ekziston mungesë harmonizimit ndërmjet ligjit dhe udhëzimit administrativ. Ligjet dhe udhëzimet administrative në këtë sektor bien ndesh me njëri tjetrën. Shikuar në aspektin hierarkik, ligjet janë më lartë se sa udhëzimet administrative, mirë po e kundërta po ndodh tek sektori minerave dhe mineraleve, sepse lirisht mund të thuhet se udhëzimet administrative të bëra nga Agjencia Uni Pujori i Kosovës po gëzojnë primatin ndaj ligjeve. Krasniqi tha se taksa e lartë 20 cent për metër katror në vit për ndërtim të objekteve të përkohshme duhet të hiqet. Në rast të mosveprimit nga ona juaj, zoti zëvendësministër dhe qeverisë në përgjithësi, oda afarizmit së bashku me biznese do të tërmarë masa të ndryshme, drastike si qenë protestë para qeverisë Kosovës, ndërprerje punës bizneseve, që nuk kupton largim nga punat punëtorve. Përfaqësues të bizneseve të ndryshme ndërkaq vu në dukje problemet me të cilat ballafaqohen. E kemi tek si përfaqja e pyltarijës që morëm shfrytëzim. E kemi të kufizuar për 5 hektar, e kemi edhe për 5 vite. Ju lutemi, merrni vendim diçka se gjendja është keq. Tarifat. Unë nuk e di çfarë logjike ka një tokë bujësore më e mira në Kosovë me ujë në krytë shkon 200 euro. E një tokë djerrin që asdhicë së mujë kulotin ta, shkon 2000 euro. Zëvendës Ministri i Bujqësis Vesel Krasniqi tha se kërkesat dhe vërejtjet e odës afarizmit dhe nga bizneset janë të arsyeshme, për të cila si pas ti qeveria duhet të ndërmarë masa. Përgjësisht konsideraj që janë të arsyeshme dhe të cilat ne si qeveritor duhet të morëm për arsysh në shumë serzitet, dhe të ndryshojmë ato akte në ligjore apo dhe vetë ligjet. Oda e afarizmit e Kosovës kërkoj ndryshimin e ligjit dhe udhëzimit administrativ, u tha se çdo dit po dëmtohen rënd sektorët duke zvogluar kështu edhe numrin e punëtorve.